heshtja është armike. Jeta ideale është kontradiktore me realitetin. Prandaj, dikush duhet sakrifikoj. Forca fizike nuk mund të mbizotëroj. 40% e femrave shqiptare i kanë mbijetuar dhunës fizike. 64% janë dhunuar psikologjikisht. Dhuna reflektohet në gjithë shoqërinë, nga fëmijët tek të rriturit. Ndryshoje historinë. Kujdesu për trashëgiminë. Është koha të vrasësh me lule. Jo më vrasje lulesh.